Mirë vëlla, ku ka ma mirë se vend tonën? Me punu. Ngat, shpijen, po, punën ngat. Me ju hek borë familjes, a vëden? Absolutisht. Si i ri, për shembull, shkollën e mesme, kur e kom pas shkollë të mesme, jom konë edhe në punë. Llashtica me njerëzit e saj, nuk e di a e kom përmend në fillim apo jo, por që i ka njerëzit shumë punëtorë, ani pse fenomeni i ikjes dhe që ka shumë mërgimtarë, ajo nuk diskutohet aspak. Jam, më mirë të themi, në qendër të Llashticës, edhe ma herët ka kam ardhë, e kam pa që është një berber shop, edhe ku ka më mirë që me pas Nazi, apo, berber shop Nazi. Me i hy Nazit, nuk e di a na bërtet, a mujna? Hajde një bujrum. Ah, bujrum po na thet. Tu më tjeta, që më çfarë lokalit mirë. Tu më tjeta, qysh je, unë jam Vali. Mirë se ju gjetëm në Llashticë. Masi jam pranove, do na më ta vendos. Më fal për zotnin që je tu e qeth. Qysh je? Mirë, mirë. Jo qysh jeni? Ka qiri e berbera? Prej sa vjet ja ke nis? Prej 15. Prej 15. Qysh po ec puna? Mirë, super. Edhe pse pyetja e parë, kështu mos e merr provokim, as kurrgjë hiç, pse nuk shkove për shembull në qendër Gjilanit me hap, po bash në fshatin tënd? Po në fshat ka nevojë. A po, a? Po, i vetmi jam, s'ka tjetër. Qështu po lypin. S'ki konkurrenca? Jo, jo. Qysh erdhi ideja për me ja nis këtij zanati? Unë e di që shumë t'ri ka në fakt që ja nisin, po që. Puna e berberit a qefi, maraki, qysh jesh. Këto e kom çelë unë gati që 3 vjet. Me 15 vjet e kom pas dyqanin tem. A po, a? Po. A është pronë e jotja, a pagun dikën qira? Ja, këto qira, me qira jam. Me qira? Po. A vetë je i Llashticës? Po, vetë. I ri i këtij fshati? Po. Sa e don vendin tënd, para se me fol për profesionin? Shumë. Shumë. A ke dëgju për historinë e Llashticës Po. që e ka gjatë luftës? Po, po. Normal. Mundesh me qenë, se unë t'i bëj edhe nja dy, tri pyetje. Jemi tani. Edhe pyetja e parë është sa e ki mu qetë? Unë e kam 3 euro. 3 euro? Flok, po. A nuk po mirresh vesh me berberat e tjerë me shtrejtu? Këtë e kanë shtrejtu, a je n'dijeni? Ja, ja, një herë, një herë mirë është, qështu. Sa po ta besojnë banorët e tu? Mirë. Ti je Nazi, apo? Po, Nazi, unë. Nazi. Domethonë, a po vinë te te a ta kanë besu punën? Shumica po. Shumica po. Tash na kejt me zor s'un i morrëm, po që ta që dojnë me ardhë, dera A po çelës. veç ti a ki edhe naj punëtor tjetër? A janë tu marrë zanat shokët e tu, po mendoj? I kam edhe do çirak, e kam edhe vllavin punon ka pak me mu. Qështu? Super. Një i ri që punon në vendin e vet, po besoj është kogja muni krenar se jo krejt, po mendoj rinia jena të gatshëm për me punu diçka. Kanjëherë pritojmë, kanjëherë s'na do zanatin. Po, e vërtet. Qysh po nihesh ti? Mirë vëlla, ku ka ma mirë se vend tonën? Me punu. Ngat, shpijen, po, punën ngat. Kofën ngat. Kurgjo s'ki harxhime? Jo. Amo sa për që ja kanë bo hajrin berbertorës, po i them kështu shqip, ky profesion sa ja ke po hajrin ti na? Shumë. Shumë vëlla. Qa ke mujt me bo për 3 vjet, për shembull? Me i bo senet e tua? Po, qëto elementaret, harxhime, plus e Edhe me i ndihmu shtëpisë? Renovimet lokalit, po normal ajo. Qështu? Edhe që kjo është, që kjo është ma e mira. A Jo kanë hek borë familjes, a vëden? Absolutisht. Si i ri, për shembull, shkollën e mesme, kur e kom pas shkollë të mesme, jam konë edhe në punë. Këtë harxhime që jam kom pas shkollë të mesme, ato të s'bohet fjalë ma. I ke mbulu vet. Shone, në fakt, veç 6 muaj ditë kom marrë zanat, mas 6 muaj ditë e kom qenë temën direkt. Hallall qoft, hallall qoft. Nas nuk po du me të nda proces punës, veç edhe një pyetje, a ka ndodhur prej Gjilanit me ardhë këtë me ti të Po, me pi Kamasit, ka pas pi Kumanovës, Honit Elezit, Gilanit ma mos flasum, Viti, Knena, shako. Do më thonë ti i ke bo për veti me ardhë me qethë ti. Po. Me det që jam qethë par dje se isha ulë, më kishe që nis. Amo si dihet Olo. në fund të emisionit, si dihet në fund të Deri mos emisionit. tani. Nas, faleminderit shumë. Faleminderit Nuk po du juve. më do se ki edhe myshteri këtu, na fal shumë i nderum. Deri mos tani. Inshallah të shkon puna e mbar, e inshallah edhe Drenica, se unë jam i Drenicës, vinë mu qethë E, ti. Mos e ta faleminderit shohim shumë, që mi hajde. do. Respekt. Puna e marr. Veç ta marr edhe këton se tani të një keq ka po fol. Sa është? E respekt. Faleminderit shumë. Seni më i mirë që më me paraqit përmes emisionit është që rinia punojnë edhe për ato që na i tha drejtori i shkollës, zoti Ahmet, që ku ka më mirë se rinia me punu edhe me e zhvillu vendin e vet edhe në këtë formë.